Falënderimi i ka 5 gjëra, ndërtohet mbi 5 baza. Gjoja e parë, nënshtrimi ndaj dhuruesit të mirësive. Allahu i lartësuar ka dhënë mirësi pa fund. Që vetëm vetën tënde po t'i shikosh, do të mjaftohesh. Atëherë duhet pra shenjë falënderimi ndaj Zotit gjithësisë, është nënshtrimi ndaj dhuruesit të këtyre mirësive. Po ashtu dashuria ndaj atij që t'i ka dhuruar këto mirësi. Po himni i kësaj dhundije. Ti jesh falënderues, ta pohosh se prej Allahut të rrëcuar janë këto mirësi. Lavdrimi i tij, ta lavdrosh Allahun e rrëcuar. Dhe mos e drejtosh mirësi të mirën që t'ka dhënë Allahu i lartësuar në diçka apo drejt diçkaje që e urren i madhi Zot. Për shembull, nëse Zot i gjithësisë t'ka dhënë fëmijë, edukoj ata nga e duhura. Nëse Allahu i lartësuar t'ka dhënë pasuri, nuk është shenjë e falënderimit që ta shpenzosh ata në haram. Dhe kështu vazhdo me gjitha mirësi që t'ka dhënë Allahu.